I ndërum, a ju ka ndodh me pas bashkëpunim me prist face tjetër, pra me qenë prift edhe me iniciu pajtim të gjaqeve mes familjeve, për shkak që besimi për gjithkënd është shumë rëndësi, sidomos në këto pika është shumë emocionale. A bashkëpunoni me ta? Unë bashkëpunoj me gjithë, me prift direkt për këtë rast, nuk kam do një bashkëpunim ekskluziv dhe eklatant. Kam bashkëpunim me besimtarë të feve tjera, po gjithsesi kam edhe raste që i kom pajtu. Kam raste që i kom pajtu ortodokst. Ortodokst me zveti? Ortodokst me zveti, ortodokst shqiptar. Ata jenë pi jugët Shqipërisë. Të dy familjet ishin ortodokse? Të dy familje, po. Edhe i kom pajtu. Është rast shumë i veçantë për mu, edhe falenderoj Allahun që më ka dhënë rasti, edhe për këtë arsye tash e marr guximin më i thonë edhe të tjerëve që une i pajtoj edhe të tjerët, jo vetëm dhe besimit tonë islam. Qysh kanë mritë te, po mendoj ke qenë figurë që po, të kanë besu, kanë po... Ashtu është. Ata kanë kërku, edhe pas kemi ronë kontakte, i kemi bo, këj pajtim ka ndodhë, diku para ose një vit ose qatë vit shpallës pavarësis. Të më nësa pari me kuptu, për më dëllidh mosha 15 veçare që thatë kene pas rastin e parë pajtimit familjeve, në ndërko, kur kene fillu me punu si hoqë, veç se pas ke pas edhe epitetin edhe titullin si pajtimtar. Unë ju thëmë të gjithve, unë jam pajtimtar, nuk jam pleqnar. Unë i pajtoj njerëzit edhe metodika pajtimit është metodik praktike, faktike, e cila shkon në një rjedhë shumë interesante. Ballafaçuna me rastin, konkretisht, pasi të harxhohen gjitha alternativet gjyqësore dhe rreth rastit. Mënyrë që njerëzit jenë shumë të sigurt që nuk kam ardhë një farforme për të ndiku në rastin. Ma dje në gjdo proces verbal edhe shenoj që pajtimi im nuk interferon në vendimet e gjykatës. Munduna të jem shumë i kujdesshëm, të krijoj paqe mes familjeve edhe të njëjtën kohë i qasem rastit duke pas parasysh kanë e kam edhe përballë. Nëse është rasti për një familje muslimane, i qasëm kadera e Kur'anit edhe haditheve profetit unë alehissalam. Por nëse është një familje më shumë është kombëtare dhe ju mungon fetaria, i qasëm kadera e ndjeshmëris atë dhe dashuris. Por nëse është një familje të besimeve tjera, i qasëm prej qasoj dere ku ka mundësi të hy branda tyre dhe të bisedaj. Do më thonë, pavarësisht orientimi qoft ideologjik apo qoft etnik, unë jam interesum të jam pranë tyre edhe të njëjtën kohë të krijoj paqe mes njerëzve pa dallim, sepse kështu edhe Zoti na ka mësuar. Do të thotë, jeni një gjysmë hapi, po e kuptoj mbrapa ligjit, më thojza. Po. Në të njëjtën kohë, jeni i vëmendshëm paraprakisht me pa deri ku edhe si është familja. Dallim prej tjetrës, që me ditë që është me uqas me ta. Pa tjetër. Pa tjetër është mirë me e studiu edhe anën emocionalit familjes. Unë bashkëpunoj ma dje që e përmenda edhe më organet e rendit, bashkëpunoj edhe me njerëzit të cilët i njofin familjen, edhe konkretisht hy nga tera e miqësis, e afërsis, e njerëzis, e shoqëris, mënyrë që edhe vetë personin fjalë ta kuptoj misionin tonë të sinqert edhe shumë serioz që e kemi të krijojmë paqe mes familjeve, sepse shpesher dikush mundet edhe me na paragjiku, munden edhe me na mendu keq ose me na paraqit që na jemi duke e nxit runa zot vllavrasjen, se është një mëllafatmer edhe vjen pastaj na pajton. Jo, unë nuk mirëm me rastin e të pandehurit. Organet e përgjithsis, organet e drejtsis, do duhej autorëve të veprave, ata e në cilët e vlerësojnë.
Edhe uroj dhe shpresoj që ata të morin dënime kapitale. Që pastaj, kur të harxhohen gjitha alternativat gjyqësore, ne t'i qasëm edhe t'i rrekëm punës për të kriju paqe mes familjeve. Kjo është shumë më rëndësishme.